Pas betejës ligjore të fituar në gjykatën e Tiranës, Sali Berisha nuk ka ndërmend të humb kohë, por ka nisur punën për bashkimin e demokratëve. Nga Tepelena dhe Përmetja i theksoi rëndësinë etike që ka Partia Demokratike për të bashkuar energjitë kundër regjimit më të rrezikshëm. Partia Demokratike, si që ka nevoj zogu për ajrin, ka nevoj për bashkim në saj, ka nevoj që çdo antar, çdo mbështet të lërë me një anë çdo zemërthyrje, të bashkohi, të mprehim, mobilizohim energjitë tona për një betejë transishme që na pret përpara, betejë me regjimin më të rrezikshëm, me regjimin që bazon veprimtarinë e tij në vjedhjen dhe krimin. Regjimin të cilin kriza po e nxjerr çdo ditë para shqiptarëve se çfarë fatkeqësi e përfaqëson për ato. Berisha deklaroi se sot regjimi është në revansh të plotë dhe arriti me mekanizma jo ligjor të ndikojë në krizën e Partisë Demokratike, duke mos respektuar asnjë parim të demokracisë. Për Sali Berishën, kriza tek demokratët ka përgjegjës së drejtpërdrejt Ulzim Bashën, i cili tentoi ta kthejë Selin në bunker. Dje po i qeshin dyrt, a mund t'i imaginoni mormiqa më t'apjo? E ardhmja me dhjetra ton bunker. A ishin normal, apo si ishte normal a i që e bëri, unë nuk mund them, ja u them me sinqeritet ju. Por a i dha dorheqen, se lija po hapet për të gjithë demokratët, shpia jo në përbasht aty është, vlerësoj shumë frymën e pajtimit që ekziston në bazë. Ju garantoj që kjo frymë pajtimi ekziston edhe në qendër. Por, në një problem i vogël ekziston. I shkryeministri tregoi se çfarë përgjigje i dha Enkelejt Alibejt, pasi ky i fundit tha se asnjë person i shpallur në ngrata nga Shtetet e Bashkuara nuk mund të mbrojë interesat e Partisë Demokratike. Ju më pyesni, a fiton Partia Demokratike me Sali Berishën krye? Unë them fiton, më vje keq shumë që më detyron të ta them, po kam patur botën kundër dhe kem fituar. Në 98-ën qenë kundër, po pse fitova, se besova të e drejta, për asgjë tjetër, nuk kam asnjë fuqi të veçantun, por fuqia ime qëndron aty, që unë për një kaus të drejtë, luftoj drejt në fund. Në mbyllje, Sali Berisha deklaroi se në të gjithë vendin do të nisin protestat e mëdha kombëtare kundër qeverisë së Ramës.